se vini. Jemi në episodin e radhës së Shëndet Plus. Në fillim do doja t'ju falenderoja gjithë ju shikuesve për ato që na sillni mendime, sugjerime lidhur me programin ton në Instagram dhe Facebook, sepse mund ta përditësoj më mirë në lidhje me kërkesat dhe dëshirat tuaja për të qenë më të shëndetshëm. Tema e sotme do të jetë disi më e vështirë pasi do të flasim për nanoshkencën dhe nanoteknologjinë, por që ka një rëndësi të jashtëzakonshme sepse është pikërisht ajo fushë kërkimore shkencore që na bën të zbulojmë viruset e ndryshme dhe kjo është shumë e kuptueshme për situatën e pandemisë që po jetojmë. Jemi në një lidhje direkte sot nga Barcelona me një profesor kërkues shkencor që punon atje dhe drejton një institut të kërkimit shkencor që është me origjinë shqiptare. Pas një inserti të shkurtër për të kuptuar diçka mbi temën, do të kthehemi më njëherë në studio me të ftuarin tonë në këtë lidhje direkte. Nanoteknologjia është fusha e teknologjisë që merret me mikqyrjen dhe shfrytëzimin e ndërtimtarisë së lëndës në një shkallë nën 100 nanometra. Qëllimi i nanoteknologjisë është krijimi i lëndëve dhe aparateve dhe pajisjeve të reja, duke përdorur një atom ose molekul të vetme. Pritet që nanoteknologjia të jap një ndihmës të rëndësishme në fushën e kompjuterikës, bioteknologjisë, por edhe në fushën e mjekësisë. Sot pikërisht do të njihemi me këtë teknologji të re, për të mirat që i sjell njerëzimit dhe për integrimin e shpejtë të kësaj teknologjie në fushat e shëndetësisë. Jemi pas insertit në një lidhje direkte me Spanjën, Barcelonën, me profesor Arben Merkoçin, drejtuesi i Institutit të Nanoshkencës dhe Nanoteknologjisë, i cili do të na flasim më gjatë për do dy koncepte, për t'i kuptuar më mirë. Nanoshkenca dhe nanoteknologjia, për çfarë shërben? Përshëndetje profesor Merkoçi, faleminderit që pranuat ftesën tonë për të qenë me ne bashkë sot në studio. Përshëndetje, kënaqësia është e imja dhe ju falenderoj për interesin që treguat ju si emision, si televizion, për të folur për këtë fushë nanoteknologjinë dhe mundësitë që ajo ofron. Diçka për të sqaruar, unë jam drejtuesi i grupit të nanobioelektronikës dhe biosensorëve, jo drejtori i institutit. Jam drejtuesi i një grupi në këtë institut. Kuptoj. Ne në fakt jemi ndjehemi shumë mirë sepse është një fushë tash e re për vendin tonë, ne nuk është se kemi dëgjuar shumë mbi këto dy nanoshkencën, nanoteknologjinë dhe mund edhe të pranojmë gabimet në këto përcaktime, por jemi shumë krenar që jemi me një shqiptar i cili drejton një nga këto fusha të vështira të nanoshkencës. Për shikuesin ton, diçka më shumë për te asaj që ne ndoqëm në insert. Çfarë, për çfarë shërben nanoshkenca dhe nanoteknologjia? Për të folur mbi rëndësinë dhe për çfarë shërbejnë për nanoshkenca dhe nanoteknologjia, fillimisht shkurtimisht unë të them se ç'është nanoshkenca dhe nanoteknologjia. Nanoshkenca dhe nanoteknologjia në fakt janë të lidhur me një shkencë dhe një teknologji e cila funksionon në dimensione shumë të vogla, në dimensione që quhen nanometër dhe për të kuptuar ç'është nanometri, thjesht ndoshta për dëgjuesit, nëse kemi 1 metër dhe e ndajmë në 1000 pjesë, ne arrim në 1 milimetër, dhe nëse 1 milimetër e ndajmë në 1000 pjesë, arrim në 1 mikrometër, dhe nëse 1 mikrometër e ndajmë në 1000 pjesë, arrim në 1 nanometër. Pra kuptoni në çfarë dimensionesh punojmë. Edhe një diçka tjetër për ta patur një ide mbi dimensionet nano, një fije floku zakonisht ka dimensione që mund të jenë disa dhjetra mikrometra, 50-70 mikrometra. Në rastin e nanoteknologjisë pra punojmë me dimensione 1000 herë më të vogla se sa trashësia e një fije floku. Ose një shembull tjetër, virusi COVID SARS i këtij viti që të gjithë po jetojmë ka dimensione pikërisht në zonën nanometrit, pra mund të jetë deri në 200 nanometra. Pra ne punojmë pikërisht në këto dimensione. Pra nanoshkenca dhe nanoteknologjia studion se çfarë ndodh kur materialet kanë pikërisht këto dimensione me pak nanometra, cilët janë fenomenet që shfaqen kur materialet kanë këto dimensione dhe duke filluar nga kjo pastaj shikon të gjitha mundësitë mbi bazën e një teknologjie që është nanoteknologjia, se çfarë mund të bëhet pra pikërisht me materialet në dimensione kaq të vogla. Dhe mundësirat janë të jashtëzakonshme. Në fakt, nanoteknologjia mund të konsiderohet, është konsiderohet si teknologjia e shekullit,
e cila ka aplikime në fusha nga më të ndryshme. Un mund edhe të bëj një share të ekranit për të përmbledhur shkurtimisht disa nga aplikimet më të rëndësishme të nanoteknologjisë në fusha nga më të ndryshme. Pra këto materiale me dimensione kaq të vogla, kur studiohen mirë dhe jemi në gjendje të përgatisim dhe me ta mund të përgatisim më pas gjëra nga më interesante, për shembull fushën. Për shembull, duke parë edhe këto pamjet, profesor, na thuaj pak në këto pamje që konkretisht, cilat janë prurit më të suksesshme të nanoteknologjisë, duke i bërë pak dhe shpjegimin fotos që ju keni paraqitur. Po, kjo është një nga fushat, pra ato që ne i quajmë materiale smart, pra të zgjuar për shumë industri, për shembull në fushën e energjisë, ndërtimi i materialeve, sistemeve, për shembull për baterive diellore apo sistemeve të akumulimit të energjisë, të cilat kanë eficiencë shumë herë më të lartë. Besoj keni dëgjuar që këto materiale që përdoren sot për përfitimin e energjisë diellore me një eficiencë shumë të lartë, janë materiale që kanë kërkohet një rendiment shumë i lartë për marrjen e kësaj energjie apo dhe akumulimin. Dhe pikërisht kjo varet nga eficienca e këtyre materialeve, dhe pikërisht këtu nanoteknologjia po kontribon me materiale të reja të cilat po e rrisin eficiencën e këtyre baterive diellore, e baterive që përdoren për shembull tek makinat etj. Dhe sot për shembull kemi gjithnjë më tepër bateri të cilat peshojnë më pak, kanë eficiencë më të lartë, janë gjithmonë më të vogla. Të gjitha këto pra janë duke patur në përmbajtje të tyre nanomateriale, pra materiale të cilat kanë ardhur si rezultat i studimeve dhe arritjeve të nanoteknologjisë. Në një farë mënyre, nanoshkenca e nanoteknologjia na ndihmon në pështjesi për ta patur më komode, më të vogël dhe më përdorshme çdo lloj aparature, për të mos patur për masa gjigande të gjës, ju shfrytëzoni pikërisht aftësi të lloj kërkimi. Pikërisht, për shembull në fushën e energjisë, siç e thash, në fushën e transportit, materiale të cilat kanë përparësi, sepse në fushën e transportit për shembull edhe të avionëve kërkohen materiale gjithnjë më të forta, por gjithnjë më të lehta, dhe pikërisht edhe këtu nanomaterialet japin ndihmë, materiale për shembull në fushën e tekstileve, materiale për shembull të cilat kanë një aftësi të cilë për të mos u ndotur, bile edhe me një aftësi për të bërë një autopastrim, pra që vetë pastrohen, apo dhe materialet të cilat mund të përdoren edhe si tatu për të bërë disa përcaktime, për shembull, ose sinjalizime të disa me interes për shembull në fushën e sporteve. Kjo është vetëm një fushë, pra fusha e smart. Pra janë nanoteknologjia dhe nanoshkenca ka disa fusha brenda saj. Pra, njëra nga fushat e aplikimeve të nanoteknologjisë është kjo pra e këtyre materialeve të zgjuar, smart material. Por ka dhe fushat të tjera shumë të rëndësishme ku nanoteknologjia, nanoshkenca sot po punojnë dhe kanë dhënë rezultate shumë interesante. Për shembull, një nga fushat shumë të rëndësishme për cilën ne po punojmë është edhe fusha e shëndetit, ku nanoteknologjia po ndihmon me metodat e reja të terapisë, por edhe të diagnostikimit të sëmundjeve. Ka një seri arritjesh, një seri kërkime shkencore, të cilat janë vërtet shpresdhënse, që kanë të bëjnë me rritjen e eficiencës së dërgimit të ilaçeve, pra drug delivery, që quhet në anglisht. Shumë rëndësishme për të kuptuar që ku bëhet mjekimi, zakonisht teknikat konvencionale, pra që përdoren deri tani, vuajnë, kanë të meta për sa i përket eficiencës së dërgimit të ilaçeve, sepse shpesh herë këto ilaçe dërgohen merren me shumicë, pra ne zakonisht kur mjekohemi mbi bazën e të dhënave statistike, pra sa është mosha, sa është tesha, seksi i personit. Në fakt, do të ndalimi më gjatë në këtë pjesën e shëndetit, sepse ne jemi Shëndet Plus dhe këtë na intereson. Por, ju kemi parë në takimet të ndryshme ndërkombëtare, ku ju i jepni, ofroni përmes leksioneve të ndryshme eksperiencën tuaj. Sa i rëndësishëm është në këtë punën tuaj kërkimore, bashkëveprimi dhe bashkëpunimi midis shkencëtarëve të ndryshëm, përdesa dhe fushat janë të ndryshme në nanoshkencë? Po, shumë e rëndësishme. Në fakt, një nga tiparet dhe
e veçanta që ka kjo shkencë, pra nanoshkenca dhe nanoteknologjia, është multidisciplinariteti. Pra është një shkencë dhe teknologji e cila ka brenda shumë njohuri, pra shumë fusha të tjera shkencore, duke filluar nga shkenca e materialeve, shkenca e kimisë, shkenca e mjekësisë, elektronikës, informatikës, interneti i të gjithëve, internet of things, i gjërave, si quhet, dhe shumë fusha të tjera. Pra është një fushë shumë multidisciplinare. Dhe kjo pikërisht bën që kërkon që kjo shkencë dhe teknologji kërkon shumë bashkëpunim. Dhe në fakt institutet që punojnë në këtë fushë, siç është dhe instituti ku unë punoj, është një institut shumë multidisciplinar me njerëz me eksperjenca nga më të ndryshmet, për shembull në grupin që unë drejtoj, që kam afërsisht 30 persona që punojnë, ne kemi un kam persona bashkëpunëtor, të cilët janë biolog, kimist, inxhinier, etj. Etj. Pra, është shumë e rëndësishme bashkëpunimi, sepse vetë fusha është multidisciplinare dhe asgjë nuk mund të bëhet nëse nuk ka bashkëpunim të këtyre fushave. Duke u kuptuar kjo ekzistenca e shumë fushave brenda nanoshkencës, nanoteknologjisë, duke u kuptuar që është pra ajo vetë multidisciplinare, ju vetë profesor, me çfarë konkretisht merreni, me cilën nga fushat merreni më shumë? Fusha me të cilën unë merrem është pikërisht një nga fushat e rëndësishme të nanoteknologjisë, është fusha e nanobiosensorëve. Pra unë merrem me teknologjinë e biosensorëve, të bazuar në arritjet e fundit të nanoteknologjisë, të nanomaterialeve. Ndoshta mund t'ju them shkurtimisht se ç'është një biosensor për të kuptuar pastaj se ç'është një nanobiosensor që ne punojmë. Një biosensor është po pra, çfarë është në fakt se termat janë pak të panjohur për ne, për shikuesin e gjerë. Çfarë është konkretisht një biosensor? Biosensorët janë instrumente të vegjël me dimensione të vogla, të cilat përdoren për të analizuar diçka. Përdoren ndoshta për diagnostikimin e një smundje, përdoren gjithashtu edhe për përcaktimin e indocit mjedisit, apo dhe për analizat e tjera industriale, kur nuk është e nevojshme të punohet në laborator. Pra bëhet fjalë për instrumente të cilët mund të përdoren jashtë laboratorit. Dhe mund të jap dy shembuj që jam i sigurt që të gjithë njerëzit i njohin. Për shembull, një biosensor që njerëzit duhet ta njohin është ai që përdoret për të matur glukozën, që përdoret sot nga personat që vuajnë diabetin dhe që gjenden në çdo farmaci, në çdo vend të botës. Pra ai është një instrument i vogël, i ka një kompjuter brenda, gjithashtu dhe personi që vuan nga diabeti e përdor për të matur glukozën e gjak dhe në bazën e të dhënave, ai direkt në shtëpi, pra nuk ka nevojë të shkojë tek në spital, mund të marrë dhe të përcaktojë nëse duhet të marrë insulinën apo jo. Ose një biosensor tjetër shumë i dëgjuar, i njohur, është ai testi i shtazanisë, që përdoret për të analizuar nëse personi është ka ngelur shtazan apo jo. Bile edhe mund të përcaktojë se sa javë është shtazan, sepse kjo bëhet mbi bazën e përcaktimit të një hormone që ndodhet në urinë dhe mbi bazën e kësaj në mënyrë të shpejtë personi në mënyrë diskrete mund të përcaktojë. Pra, këto janë dy shembuj biosensorës, por këto janë shembuj biosensorë që ndodhen prekosh në treg. Dhe ne ajo që po punojmë është të zhvillojmë, të ndërtojmë biosensorë me një përdorim kaq të thjeshtë, por për analizat e tjera të cilat janë akoma më të vështira. Për shembull, edhe për analizën e kancerit, ndoshta, apo për analizën e këtyre smundjeve neurodegenerative, apo kohët e fundit, edhe për analizën që kanë të bëjnë me virusin. Pra biosensorët, të cilët kanë një kapacitet për të rritur ndjeshmërinë e tyre dhe ndoshta edhe për të zvogëluar përmasat e tyre mbi bazën e nanoteknologjisë dhe nanomaterialeve, janë pikërisht ato që quhen nanobiosensor dhe me të cilët ne punojmë në grupin që unë drejtoj. Do me thënë, po punohet konkretisht kohët e fundit për të përgatitur biosensor mbi sëmundje si kancerat, për viruset që kemi, do të thotë që dhe për COVID-19, po punohet për një biosensor? Po, në fakt, përsa i përket COVID-19, ka një interes të jashtëzakonshëm për të diagnostikuar dhe për teknika diagnostikimi që t'jenë sa më eficiente, por njëkohësisht edhe me një kosto të përballueshme, dhe pikërisht edhe këtu ne po punojmë dhe ka shumë grupe të tjera, dhe po punojmë që të ofrojmë alternativa nga ato teknikat që ekzistojnë, pra alternativa që janë më të mira përsa i përket eficiencës, por edhe kostos. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse këto biosensorë duhet të shpërndahen në të gjithë botën dhe të gjithë njerëzit
duhet t'i kenë ato në disponim. Sa i rëndësishëm është në punën tuaj, profesor, angazhimi i shtetit apo investimet që duhet keni ju për të mbështetur në këto kërkime tuaja? Është shumë e rëndësishme, pra mbështetja që kërkojmë ne dhe në përgjithësi personat që punojnë në fushën e shkencës, pra kërkuesit shkencor, mbështetja që kërkohet nga shteti, nga institucionet apo dhe nga sektori privat është shumë e rëndësishme, pasi bëhet fjalë për teknika, teknologji të cilat duan investim përsa i përket infrastrukturës, nanoteknologjia kërkon investim të madh, pasi këto mikroskopët që përdorim, të cilët janë aftë të shikojnë në dimensione kaq të vogla, pra që përmenda nanometër, bile mund të shikojë dhe atomet një pas një kur ato bashkohen dhe formojnë nanogrimcat, pra janë instrumenta të cilat kërkojnë investime të jashtëzakonshme. Por ka dhe pjesë të tjera infrastrukture të cilat nuk janë kaq të kushtueshme. Sidoqoftë, ndihma që kërkohet nga shteti, në rastin ton nga Komiteti Evropian, por edhe nga shteti spanjoll, është e rëndësishme dhe ne kemi një seri projekte që na ndihmojnë. Por këto atë sektori privat duhet t'i japë ndihmën e vet, po e jep në fakt. Po. Në fakt ne do të ndalemi më gjatë pikërisht në këtë situatë COVID-19-ës dhe se si puna juaj kërkimore nxit ndihmon dhe mbështet pikërisht përmes shkencës gjetjen e medikamenteve për shpëtuar nga ky virus. Por do të ndalemi në një shkëputje publicitare dhe do të kthehemi sërish në studio me ju për të folur më gjatë rreth saj. Jemi pas kësaj shkëputje sërish në studio me profesorin nga Barcelona, Arben Merkoçi, i cili është një kërkues shkencor në Katalunjë të Spanjës dhe merret pikërisht me nanoshkencën, nanoteknologjinë dhe konkretisht më tepër me biosensorët, atë që shpjegoi pak më parë që dhe ne mund ta kemi një të tillë për ta përdorur në shtëpi, siç janë ata që masin diabetin apo dhe testet e shtatzanisë. Këto janë forma kërkuese shkencore që pikërisht nanoshkenca dhe nanoteknologjia i sjell pranësh për të na shtetur më mirë në shëndetin tonë. Tani do të ndalemi, profesor, në këtë pjesë me kërkimet tuaja mbi COVID-19-ën. Si kërkues shkencor, pikërisht në lidhje me këtë virus, çfarë bëni ju për të ndihmuar pikërisht zbulimin e këtij virusi e të tjera? Problemi i virusit është shumë i gjerë, ka shumë aspekte për të cilat sot po studiohet, pra aspekte që kanë të bëjnë që nga të kuptuarit e natyrës e këtij virusi, pra nga vipamja gjenetike, arsyet e si është krijuar, dhe shumë aspekte të tjera që kanë të bëjnë me diagnostikimin e virusit, por edhe metodat e trajtimit, duke përfshirë edhe vaksinës, pra ka një seri kërkime shkencore. Në fakt, unë jam, nuk jam specialist në viruset, nuk jam specialist në virologji, epidemiologji, fusha ime kërkimit shkencore është më shumë në pjesën e diagnostikimit, dhe në këtë drejtim ne po kontribuojmë përsa i përket diagnostikimit, ndërtimit të instrumentave të rinj, të teknologjive të reja të diagnostikimit, tani edhe për këtë virus, dhe pikërisht për këtë po punojmë. Por ndoshta për t'ju shpjeguar teknologjitë që kanë bënë me diagnostikimin e virusit, mund t'ju thoja shkurtimisht se si, ku konsiston, pra, për t'a kuptuar dhe njerë më mirë, se që do të thotë të diagnostikosh një virus. Po, do më thënë duke mos qënë në fushën e mjekësis, po ju jeni pjesa e diagnostikimit të problemit dhe konkretisht shfarë është puna juaj në këtë lidhje? Pra, të diagnostikosh COVID-19-ën, do thotë të diagnostikosh disa parametra, sepse ka disa gjëra për të kuptuar. Si që thashtë në fillim, virusi është një grim shumë e vogël, me dimensione disa nanometra, mund të shkojë deri në 200 nanometra. Është interesante që ajo, kjo grim ka që vogël, në si përfaqet të saj ka disa proteina, 4 janë disa proteinat më të njohura, të cilat ndodhen në si përfaqe, dhe në brëndësit të ti ka dhe materialin genetik. Pra, që të diagnostikosh një virus, pra të shikosh nëse këtë virus personi e ka marë, duhet të shikosh një mënyrë se si ta detektosh atë, pra, ose në përmjet këtyre 4 proteinave që ndodhen në si përfaqe, ose në përmjet zbulimit të materialit genetik që është në brëndësi. Metoda që është përdorë më shumë dherë mësot, është pikërish kjo që quhet PCR, është një teknikë amplifikuese
e DNA-s që zbulon materialin gjenetik që është brenda, dhe kjo shumë e sigurt në fakt. Por kuptohet, kjo teknikë kërkon shumë kohë sepse duhet në fillim të nxjerret ai materiali gjenetik që është brenda, në fakt është një RNA, pastaj kjo të transformohet në DNA dhe pastaj të amplifikohet dhe më pas të merret rezultati. Dhe në fakt, nëse keni dëgjuar ku përdoren këto teste që zakonisht bëhen në laborator, personi të dy duhet të marr mostra, i dërgohet në laborator, kjo mund të zgjasë nga disa orë deri në një ditë ose dy ditë. Në punën tuaj si kërkues, e rëndësishme është bërja e sa më shumë testeve. Dhe cilat prej testeve janë më shumë mbështetës në ato diagnostikimin e virusit nga ana juaj? Më falni, t'ju shpjegoj, të mbaroj pak atë që po thoja, sepse shumë e rëndësishme, pra ajo që bëhet sot më shumë është pikërisht analiza gjenetike, pra në brëndësi të virusit, por ka dhe një mundësi tjetër, pra në vend që të bëhet kjo të bëhet një test shumë i shpejtë i tjetë duke zbuluar këto proteinat që ndodhen në sipërfaqe. Pra, duhet të them, shkurtimisht që analiza e virusit mund të bëhet me mënyra nga më të ndryshmet. Nga ana tjetër ka dhe një gjë tjetër. Personi kur infektohet me virusin, ai gjeneron antitrupa. Pra, dhe përcaktimi këtyre antitrupave është një mënyrë tjetër për të parë nëse personi ka qenë infektuar apo jo. Por kjo ndodh mbas disa ditëve. Pra, e kuptoni që situata është shumë komplekse dhe varet se çfarë përcakton, dhe kjo gjë mund ta ndërlikojë dhe nëse nuk analizohet me kujdes, mund të krijojë rezultate të gabuara. Dhe ne pikërisht po punojmë për të zhvilluar metodat të cilat nga një anë janë shumë eficiente, pra nuk japin ato rezultatet false, pozitive apo negative, po nga anë tjetër mund të bëjnë detektimin i koshëm të disa parametrave, sepse, por përsëris, një person mund bëjnë një analizë dhe ti në qoftë nuk e di se kur është infektuar personi, dhe në funksion të kësaj, ai person ndoshta nuk jep një rezultat sepse po i matet një protein, por në fakt ai nëse të i detektohesh një protein tjetër, ai mund të tregonte që ai vërtet është infektuar, por infektimi ka ndodhur përpara 12 ditëve, 14 ditëve. Pra shikoni që situata e diagnostikimit është shumë komplekse, sepse janë shumë parametra që duhen detektuar dhe ne pikërisht me metodat që po zhvillojmë ideni kemi që të kemi disa teste të shpejta të cilat zbulojnë njëkohësisht disa parametra. Cilat janë këto parametra që keni vendosur për momentin dhe cilat janë këto teste që ju bëni për të bërë diagnostikimin e virusit? Po, ne po punojmë në fakt në dy drejtime, duke përdorë sa platforma që bazohen në nanomateriale, në fakt ne po përdorim nanogrimca të arit, të cilat mund të sjellin përcaktime me një ndjeshmëri shumë të lartë. Një nga testet që po përdorim është shumë i ngjashëm me testin e shtatzanisë, pra në disa platforma të nitrocelulozës ne jemi duke vendosur brenda nanogrimca të arit, të cilat i lidhim me disa receptorë, në fakt janë antitrupa, të cilët janë të aftë të detektojnë pikërisht këto proteina në sipërfaqe të virusit, dhe në këtë mënyrë ne mund të masim në mënyrë të shpejtë dhe me ndjeshmëri të lartë prezencën e këtij virusi në mostra të ndryshme biologjike. Kjo është një mënyrë. Mënyra tjetër është edhe disa platforma të cilat janë ngjashme me ato të glukozës që përmenda më pas, dhe këto në vend që të masin mbi bazën e detektimit të ngjyrës, sepse këto nanogrimcat e arit sinjalizojnë me një ngjyrë shumë të fortë që ne e quajmë plazmonika e arit. Në rastin e këtyre biosensorëve që janë elektrik, ne mund të masim nëpërmjet edhe një telefoni mobil, pra ne po i lidhim fakt këto sensorët me smartphone, në mënyrë që mund të lexojmë shpejt, duke përdorur pikërisht telefonin, prezencën apo mungesën e këtyre virusit apo të antitrupave në mostrën biologjike që do të analizojmë. Në lidhje me kërkimet tuaja, sa më shumë teste të zhvillohen, aq më shumë ndihmohet kërkimi juaj, apo nuk është lidhja në këtë, pra nuk ka lidhje me sasia? Ne në fakt jemi një laborator kërkimor shkencor dhe qëllimi kryesor që ne kemi është të ndërtojmë pikërisht të dizenjojmë teknologjinë, të tregojmë si më thënë që ajo punon dhe këtë të demonstrojmë me disa sensor, por pastaj në qoftë se kjo do të jetë e suksesshme, më pas ne do të bashkunohemi në ndërmarrje apo industri të caktuar që ka interes dhe që mund ta prodhojë këtë në shkallë industriale, sepse janë gjëra komplet të ndryshme. Pra, ajo që bëhet në një laborator kërkimor shkencor, në radhë parë është
zhvillojnë koncepte të reja, teknologji të reja, dhe kur është fjala për të kaluar në stadin industrial, pikërisht kjo teknologji pastaj duhet pastaj është pjesa e dytë që është investimi që folëm pak më parë. Po. Lidhur me situatën në Spanjë, kemi dëgjuar që ka qenë një situatë shqetësuese në COVID-19-ën, por në këtë moment që jemi tani që flasim, si është atje situata? Në vendin tonë kanë filluar të rriten disi shifrat, po tek ju? Në fakt, në Spanjë kanë ndryshim kuptohet nga Shqipëria, përsa i përket menaxhimit të situatës. Unë do të thoja që në përgjithësi shoqëria spanjolle është shumë e ndërgjegjshme për situatën dhe pikërisht tani që është ajo faza e hapjes kur po kalohet në situatën, le të themi, pak a shumë normale, por megjithatë këshillat e fundit, rekomandimet e fundit janë që edhe pse do kalohet në një situatë normale, pra njerëzit do shkojnë në punë, njerëzit do të bëjnë aktivitetet normale, duhet të ruhet distanca sociale dhe duhet të evitohen kontaktet e një numrit caktuar njerëzit. Dhe pikërisht këtë në Spanjë po e zbatojnë dhe unë pak a shumë në qytetin ku jetoj, në Barcelonë, por edhe nga të shikojnë në për televizion, njerëzit mbajnë maska, dhe për këtë marë rastin të ju them edhe bashkëdhetarve të mi që ta marrin seriozisht problemin e virusit dhe tërgojnë kujdes sepse virusi është akoma këtu dhe duhet vetëm të mbrohemi, sepse fakti që tashmë nuk ka shumë infekcione, ose ndoshta pasere dalin pikërisht sepse njerëzit nuk kanë kujdes, dhe mblidhen, takohen me njëri tjetrin shumë njerëz, dhe pikërisht edhe në Spanjë ka ndodhur për shembull disa vatra infeksioni, dhe pikërisht arsyeja ka qenë disa aktivitete, që ndoshta dhe janë gjobitur, apo arsye të tjera të cilat ku njerëzit nuk kanë respektuar distancën sociale, që është e qartë që është faktori kryesor për të ndaluar për hapjen e virusit, të paktën deri sa të ketë një vaksinë dhe pastaj kuptohet gjërat do të normalizohen plotësisht. Po, me gjithë se janë shtuar rastet të paktën në vendin tonë, nuk flitet për rastet të rënda të sëmundjes të Covidit. A mund të mendohet, si pas kërkimeve dhe mendimeve tuaja, që natyra e virusit në një moment të dytë të ndryshon? Pra nuk është aq agresive si çka që në fazën e parë vetë virusi, mund të ndryshoj natyrën në vjimësi? Unë nuk jam specialist në fushën e virusit, por me që kam dëgjuar dhe lexuar, është e qartë që virusi ndryshon dhe formë, pra ajo përbërja gjenetike ndryshon, ka disa variante, bile thuhet, bile dhe gjatë periudhës që kur ka lindur nga fillimi i vitit dhe deri tani, janë bërë në rejtë disa versionet të ndryshme, të cilat ndoshta dhe kanë virulencë, forcë të ndryshme, në të ardhmen ndoshta mund të ketë një val tjetër, nuk dihet akoma, mund të jetë më e fortë, më e dobët, pra këto ndryshimet janë diçka normale tek viruset, pra edhe mund të ndodhë. Mund të ketë ndryshuar dhe natyrën. Në qoftë se jemi në punën për të krijuar një biosensor edhe për matjen e viruseve, lidhur me aspektin e kostos ekonomik, do të jetë i përballueshëm, si do të jetë për të gjithë ata që do jenë pacient pastaj për ta përdorur këtë lloj biosensori? Kjo do të varet nga lloji i biosensorit, sepse ka shumë biosensor, ka dhe biosensor që bëhen për analiza, për të përdorë në laborator, që ndoshta janë një sensibilitet shumë herë më të lartë, të ndoshta janë më të shtrenjtë. Biosensorët që ne po punojmë, si që përmënda që bazohen në platforma të nitrocelulozës, pra letrës, të ngjashme me atë të testit të shtatzanis, apo ky që përdoret për glukozën, ideja është që të jenë me një kosto të ullët, që ndoshta çmimi një sensori mund të jetë më pak se 1 euro. Pra mund të jetë një mundësi për të qenë edhe për të gjithë edhe të diagnostikojmë se cili vetën në këtë lloj virusesh që janë bërë shqetësuese për këtë periudhë. Shpesh herë dëgjojmë edhe raste të mendimeve të ndryshme të njerëzve që nuk është se është aq i rrezikshëm ky virus, pra ka disa mendime që mundohen ta zbusin situatën, ndërkohë që shpesh herë dëgjohet rreziku që ai kanoset. A mund të bëjmë një pyetje, cila ka qenë origjina sipas jush e këtij virusi? A ka një mendim shkencor me gjithë këto mendimet që kalojnë nga njerëz të ndryshëm që s'janë të fushës? Po, ka pasur shumë debate dhe me thënë të drejtën më vjen keq që njerëzit shpesh duke qenë në presionin apo
të këtyre rrjeteve sociale apo informacioneve që ndoshta janë dhe të egzageruar dhe të pabazuara, ka pasur shumë teorira për sa i përket origjinës së virusit, teorira konspirative që quajnë. Në fakt unë besoj tek, e thashë një herë që unë nuk jam specialist në virus, por me që lexoj dhe kuptohet nga burimet shkencore serioze, nga revista prestigjioze, ajo që unë besoj është për momentin pikërisht ajo që është edhe e botuar në revistën Nature Medicine, që është nga më prestigjiozet në fushën e mjekësisë, ku demonstrohet me fakte eksperimentale gjë të cilën unë besoj, pra besoj tek ato studime të cilat kanë janë të bazuar në eksperimente dhe të botuar në revista shkencore, që ky virus ka lindur në mënyrë naturale dhe nuk është një virus i cili është fryti një manipulimi për qëllime të caktuara. Pra është një virus i cili ka lindur në mënyrë naturale dhe ato teoritë të tjera unë nuk i besoj, sepse nuk kam parë sot një teori të tillë, e cila të jetë bazuar mbi eksperimente dhe që të jetë botuar në revista prestigjioze. Dalin her pasere intervista apo dhe botime në revista të cilat unë nuk i konsideroj serioze dhe nuk janë të nivelit në të cilat ne punojmë dhe në cilat ne bazohemi në studimet tona. Kjo është shumë e rëndësishme, në fakt edhe prandaj e pyeta, bëra këtë pyetje sepse ju jeni shkencëtar dhe më mirë se sa nga ju nuk mund ta marrim një përgjigje të tillë. Më vjen mirë që bashkëpunimin me vendin tuaj, me Shqipërinë, ju se keni shkëputur asnjëherë dhe keni qenë bashkëpunues në shumë nisma të ndryshme. Do të ndalemi sërish në një ndërprerje publicitare për t'u kthyer për të folur më gjatë për këtë gjë, profesor. Jemi sërish në studio me profesor Arben Merkoçin, i cili foli për nanoshkencën, nanoteknologjinë, biosensorët, pikërisht për COVID-19. Atëre, ndalemi edhe një herë tek bashkëpunimi që keni patur me vendin tuaj. Thatë që në vazhdimsi ju keni qenë bashkëpunues, asnjëherë se keni shkëputur lidhjen me Shqipërinë. Mund ta thoni diçka më konkrete për këtë bashkëpunim? Po, unë kam vite që jetoj në Spanjë dhe jam munduar gjithmonë të jem në kontakt me Shqipërinë. Për shumë arsye, ndër të tjera për faktin që jam dhe antarja Akademisë Shkencave dhe ka qenë në një farë mënyrë detyrim bashkëpunimi, por kuptohet dëshira ime ka qenë gjithmonë dhe unë jam munduar të mbaj kontakt me kolegët nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës, sidomos fakultetin në të cilin unë kam studiuar. Edhe ka shumë vite që unë kam qenë vazhdimisht në kontakt duke dhënë leksione, i ftuar në ndonjë seminar, por edhe për projekte të ndryshme. Dhe një nga gjërat që ne jemi munduar ka qenë sidomos në fushën e nanoteknologjisë. Për disa viteve kemi pasur aktivitete të përbashkëta, workshope, të organizuar edhe mendimin e ambasadës spanjolle në Tiranë, të cilat na kanë ndihmuar për të vënë në kontakt aktivitetet që bëjmë ne këtu me aktivitetet e kolegëve në Shqipëri. Bile edhe në disa raste kemi aplikuar në projekte europiane të cilat kanë konsistuar në ngritjen e mundshme të një qendre të nanoteknologjisë me mbështetjen e institutit ku unë punoj. Kuptohet, kjo nuk ka qenë lehtë dhe nuk ka qenë mundur në një periudhë caktuar dhe ajo që kemi bërë duke filluar nga viti i kaluar me ndihmën e Akademisë Shkencave është krijuar një njësi e cila quhet NanoAlb, pra është njësia shqiptare e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë, për të cilën unë jam drejtues, e cila koordinon aktivitetet, kërkimin shkencor në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë në universitetet shqiptare, pra në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. A mund të thuhet që në Shqipëri ka një grup shkencëtarësh kërkuesish që merren me nanoteknologjinë? Unë jam vërtet i gëzuar t'ju them dhe këtë ndoshta e kemi diskutuar edhe në disa informacionet të tjera dhe në disa botimet të shtypit. Prej disa vitesh ne kemi identifikuar dhe pikërisht krijimi i kësaj njësie të pranë Akademisë Shkencave NanoAlbit, e cila tashmë konsiston në 22 grupe kërkimore shkencore në universitetet shqiptare. Ne i kemi identifikuar këto grupe, jemi në kontakt, organizojmë vazhdimisht aktivitete dhe në fakt ka grupe
pra ka persona me një përgatitje mjaft të mirë në Shqipëri, në Universitetin e Tiranës, në Universitetin Politeknik, në Universitetin e Mjekësisë, po kështu edhe në Kosovë, në Universitetin e Prishtinës, në Universitetin e Tetovës, persona, profesorë të cilët janë edukuar jashtë, kanë bërë doktoratat jashtë, janë kthyer në Shqipëri, po kështu edhe profesorë të tjerë të cilët prej kohësh janë në Shqipëri, por që kanë një përgatitje vërtet për t'u admiruar që edhe në kushtet e Shqipërisë, edhe të vendeve të tjera shqiptare ku ka mungesa të teksuara të infrastrukturës, ata po punojnë në fushën e nanoteknologjisë. Dhe dua të them që të punosh në fushën e nanoteknologjisë nuk do të thotë gjithmonë punosh me teknikat më sofistikuara. Ka dhe mundësira më të thjeshta dhe në fakt kolegët si përmenda po mundohen të punojnë me mënyrat dhe me teknikat që kanë, sepse nanoteknologjia është lidhur shumë dhe në laboratorët e kimisë, biologjisë, pra dhe me teknika të cilat janë shumë të njohura dhe konvencionale, por që me pak mençuri dhe talent, sikurse e kanë dhe kolegët janë në Shqipëri, ata vërtet po punojnë dhe kanë filluar edhe bile të botojnë në këtë fushë. Ne po mundohemi pikërisht këto lloj aktivitetesh, të cilat vërtet janë modeste, ti ndihmojmë të bëjmë që ato të koordinohen, të bashkëpunojnë midis tyre, të evidentojnë burimet laboratorike, mbështetje laboratorike që kanë dhe që mund të ndajnë midis tyre dhe gradualisht aplikojnë në projekte europiane etj. Sepse të gjitha gjërat do të rrinë në këtë mënyrë. Kuptohet, ne po punojmë edhe për shumë gjëra të tjera bashkërisht pra në Nanoal, edhe për ndërtimin e një masteri të nanoteknologjisë në nivel ndërshqiptar, po kështu edhe për bashkëpunimin, projekte të vogla të cilat mund të financohen nga Akademia e Shkencave. Pra, ka një lëvizje, është vërtet për të admiruar. Dhe unë ndoshta në një rast tjetër mund t'ju flisja për çdo grup me radhë se çfarë po bën dhe vërtet është e admirueshme përpjekja dhe puna që ata po bëjnë. Termat që përdorni në fakt janë admirueshme në përpjekje, ka një lëvizje, ka një formë bashkëpunuese, pra e shikoni të brishta akoma ato veprimet për të qëndrueshme kërkimet. Janë të grupimet që ju përmendët të universiteteve, janë bashkëpunues me njëri tjetrin apo secili funksionon më vete dhe thjesht merren me studime të ndryshme, po pas sjell një konkluzion më konkret? Grupet që janë krijuar, 22 grupe, punojnë në fusha të ndryshme, sepse ne po ndjekim modelin e institutëve shkencore që janë edhe këtu në Spanjë, për shembull, ose në vende të tjera të ku kuptohet kërkimi shkencor është mjaft i avancuar. Pra ideja është që secili grup ose dy grupe të paktën të fokusohen në një fushë të caktuar. Pra ato janë grupe të cilat kanë një ekspertizë komplementare dhe shumë rëndësishme bashkëpunimi midis tyre. Dhe pikërisht është një nga këto gjërat që ne po mulmojmë, që pikërisht të rritet, të forcohet bashkëpunimi midis grupeve, sepse vetëm në këtë mënyrë ata vërtet mund të bëjnë kërkim shkencor në nivel më të mirë. Dhe pikërisht në këto workshopet që kemi organizuar, një nga rezultatet ka qenë pikërisht evidentimi i këtyre burime laboratorike, infrastrukturave që ka secili grup në mënyrë që të përdorin infrastrukturën e njëri tjetrit, të bashkëpunojnë, të shikojnë mungesat që ka njëri dhe që mund të plotësohen nga një grup tjetër, sepse ajo që ndoshta kishim më parë ishte mosnjohja dhe kjo është shumë e dëmshme, kur ndoshta edhe në vende të tjera që ka grupe shkencore të cilat ndodhen në të njëjtën institut ose në të njëjtën qytet, në të njëjtin qytet dhe nuk dinë se ç'bën një grup dhe ç'bën tjetri, dhe ndërkohë kërkojnë bashkëpunime nga vende që janë shumë larg të tjera, ndërkohë që ti në vend ke grupe shkencore të cilat kanë një ekspertizë që ti ke nevojë. Për shembull, ti je një inxhinier, një grup është i fokusuar më shumë në metodat inxhinierike, optike, që janë të rëndësishme në teknologji, po ndërkohë një grup tjetër është i fokusuar, përqendruar më shumë në fushën biologjike. Kështu që këta të dy, po të bashkëpunojnë, vërtet mund bëjnë gjëra shumë interesante. Pra bashkëpunimi, sidomos në fushën e teknologjisë, është shumë i rëndësishëm. Atëherë jeni duke thënë që pikërisht NanoAlp është në funksionimin e kësaj gjëje që po mundohet si organizim i ri që është bërë i nanoteknologjisë në Shqipëri, të vërë në bashkëpunim dhe në funksionim ata shkencëtarë që ne i kemi shumë të mirë, po që janë të shkëputur dhe nuk janë në një bashkëpunim me njëri-tjetrin, pra NanoAlp është duke bërë një gjë të tillë? Pikërisht ajo që ka si objektiv kryesor NanoAlp, në fakt siç e përmenda, është një qendër, një njësi virtuale
grupet shkencore janë në universitetet të ndryshme, por në Nanoalbi ajo që bën është koordinimi i aktiviteteve, nxitja e bashkëpunimit midis tyre dhe kuptohet përpjekja e përbashkët për projekte në të ardhmen, për kërkimin e fondeve, kuptohet nga institucionet, nga shteti, nga sektori privat, dhe kjo është mjaft e rëndësishme. Dhe pikërisht këtë gjë, këta po e bëjnë. Ajo që është rëndësishme gjithashtu, dhe që kryesorja është talenti, dhe pikërisht Nanoalbi po mundohet të afroj njerëzit me talent, të cilët kthehen në Shqipëri dhe ka nevojë të futen në kërkimin shkencor, por pikërisht edhe ata që aktualisht ndodhen në Shqipëri dhe që kanë vërtet dëshirë për të bërë kërkim shkencor në këtë fushë. Sa ka qenë mbështetës shteti shqiptar në gjithë këto bashkëpunime që ju keni bërë në vite, po sidomos edhe në këtë krimin më të fundit të Nanoalb? Si që përmënda, Nanoalb në fakt është fryti i mbështetjes nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë, e cila kuptohet mbështetjen e ka nga shteti shqiptar. Që që në të drejtim duhet të japë mirënjohjen për mbështetjen që ne kemi nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë dhe nga shteti shqiptar për këtë drejtim. Por gjithashtu duhet jemi të ndërgjegjshëm që kjo mbështetje është akoma e vogël. Ne në kërkimin shkencor kërkojmë akoma më shumë mbështetje nga shteti dhe unë me këtë rast përfitoj rastin t'ju them ndoshta edhe ata që më dëgjojnë që mbështetja e kërkimit shkencor është një rëndësie të jashtëzakonshme dhe duhet të kjetë parasysh pra të jetë diçka prioritare, të mos lihet si diçka e dorës dytë dhe vetë fakti për shembull ajo që ka ndodhur tani me këtë pandemin ku gjithçka pritet për të zgjidhur problemin pikërisht pritet nga shkenca, është vetëm një aspekt që tregon se sa e rëndësishme është shkenca për mbështetje në përgjithësi të zhvillimeve në të gjitha fushat, për shëndetin, për sigurinë, për të gjitha industritë, pra sidomos nga teknologjia, ka një rëndësi të jashtëzakonshme për gjitha fushat dhe unë do të thoja që shteti shqiptar duhet të ndikojë bile edhe në të gjitha institucionet, të gjitha ministritë ndoshta mund të ndikojnë duke hapur projekte, duke dhënë projekte, duke dhënë fonde, pra shkenca nuk duhet të mbështetet vetëm nga le të themi Ministria e Arsimit, po dhe Ministria e Shëndetësisë, sepse ka kërkime shkencore në fushën e shëndetit, Ministria e Bujqësisë, Ministria e Mjedisit, po kështu kuptohet dhe institucionet e tjera, edhe sektori privat. Ne tani parashikojmë të bëjmë në Nanoalb një takim në sektorin privat dhe me këtë i bëjmë atyre që na dëgjojnë nga sektori industrisë dhe që vërtet duan të bëjnë investime në teknologji, sepse është pikërisht aty ku është e ardhmja dhe ndoshta mund të jetë me shumë interes për sektorin privat dhe ne duan të tregojmë pikërisht sektorit privat që ka disa mundësira teknologjike që pikërisht edhe në Shqipëri mund të afrohen, të cilat mund të jenë interes për aplikime, për shembull që kanë të bëjnë me analizën e ndotjeve të mjedisit, apo dhe me aplikime të tjera të thjeshta, por të cilat mund të jenë shumë interesante edhe nga vipamja teknologjike dhe transferimit teknologjisë, pra sektori privat duhet të tregoj kujdes dhe interes për këto zhvillime shkencore. Dhe kjo është pikërisht një nga objektivat që kemi si Nanoalb në mënyrë që të kërkojmë mbështetjen e një publiku të gjerë. Pa mbështetjen e qeverisë, pa mbështetjen e institucioneve, pa mbështetjen e sektorit privat, nuk mund të bëhet shkencë dhe unë vërtet marr rastin të kërkoj që pikërisht të ndihmojnë, të bashkëpunojnë, pasi është për të mirën e të gjithëve. E përmenda edhe një rastin e virusit, kërkon zgjidhje për të gjithë, nuk ka zgjidhje vetëm për të pasurit, edhe për të varfërit, edhe për të gjithë shtresat e shoqërisë, pra të gjithë duhet të kontribuojnë. Pra kjo lloj vështirësie në fakt na bëri të kuptojmë që duhet të jemi më mbështetës ekonomikisht në lidhje me shkencën, sepse është ajo që duhet të ndihmohet për të zbuluar në kohën e dur atë që na bëhet një problem i madh në një moment të tjetër. Jeni në një workshop edhe në Japoni me Nanoalb. Çfarë solli diçka të re ky takim në Japoni për Nanoalb? Po, ky ishte një takim vërtet shumë emocionues për mua dhe për gjithë kolegët që morën pjesë. Në fakt ne ishim organizuesit pra nga instituti ku unë punoj, organizuesit e këtij takimi, pra ishte një takim tre palësh midis Shqipërisë, Japonisë dhe Spanjës për fushën e nanoteknologjisë. Dhe pikërisht këtë takim, këtë workshop ne bëm brenda një panajiri më të madhë të nanoteknologjisë që organizohet në Tokyo çdo vit dhe vërtet ishte një sukses i madh
që të bindnim organizuesit e këtij panajiri që brenda ditë kishte një workshop me këtë takim tre palësh ku çuditërisht ishte edhe Shqipëria, por kjo ishte diçka të cilën ne munduam të bindim dhe për faktin që nanoteknologjia është në fakt, si të themi, tipike për vendet e zhvilluara, ku për shembull Japonia është në avanguardën e nanoteknologjisë, po kështu dhe Spanja, po pse jo edhe një vend i cili ka interes për nanoteknologjisë si Shqipëria të mos përfshihet, sepse Shqipëria ka nevojë për zhvillime në këtë fushë, dhe pikërisht kjo bëri që kolegët të bindeshin dhe thonin pikërisht sikurse edhe Spanja ka nevojë të bashkunojë me Japoninë, ashtu edhe Shqipëria ka nevojë për ndihmën e Spanjës, për ndihmën e Japonisë, pra ishte një win-win. Pra për një mefitim nga të gjitha palët dhe shumë interesante dhe ne kemi krijuar atë pra që në këtë workshop bëm njohjen e kolegëve, pati disa kolegë nga Shqipëria pikërisht nga grupet e NanoAlbit që bëm prezantime dhe unë jam i bindur që këto bashkëpunime do të vazhdojnë. E rëndësishme është që kolegët njohën punën e njëri tjetrit, u vunë kontakt dhe ne parashikojmë që këtë takimi që bëm në Tokyo ta përsërisim në tetor. Në qoftë se keni dëgjuar në tetor, në fund të tetorit, ne do organizojmë në Tiranë kongresin më të madh të nanoteknologjisë, TNT 2020. Për cilat janë vendet që do jenë përfshira në këto kongres? Dhe ky është një kongres internacional. Në qoftë se mund të shikoni në faqen web TNT 2020, do të shikoni që organizuesi lokal është pikërisht NanoAlbi dhe Akademia e Shkencave të Shqipërisë. Ky është një event i cili organizohet nga një organizuesi me prestigjios konferencash këtu në Spanjë. Unë jam koordinatori shkencori këtij takimi, ku pikërisht fakti që do të bëhet në Shqipëri ishte një sukses i madh. Shpresoj që të bëhet, sepse situata është akoma ndoshta e paqartë, por do jetë një arritje tjetër dhe një mundësi tjetër që i hapet zhvillimeve në përgjithësi të fushë në shkencë, por edhe në nanoteknologji në Shqipëri. Ky është një lajm shumë i mirë në fakt, është një lajm shumë i mirë sepse e shikoj me një lloj vlerësimi të jashtëzakonshëm kapacitetin që gjendet e individëve apo grupeve që ju that pak më parë të shkencëtarëve brenda vendit, e shoh me shumë interes faktin që e vëmë në një situatë këtë grup shkencëtarësh në vendet pararojse që është Tokyo, Spanja që ju përmendët në nanoshkencë dhe nanoteknologji. Shumë mirë që e vendosim punën tonë të vendit tonë në rang me vende të tilla që janë shumë të zhvilluara në këtë fushë. Pse jo ta përdorim kapacitetin dhe të kemi pretendime edhe ne për ecim përpara të nanoshkencës me NanoAlb. Pikërisht kjo është edhe një nga arsyet, kuptohet zgjedhja e Shqipërisë ishte nga përpjekja që ne bëm, pikërisht të sillim aty të gjitha grupet për të marrë pjesë në këtë konferencë. Në fakt, po të shikoni në faqen e internetit të këtij takimi, janë kërkuesit më të dëgjuar në fushën e nanoteknologjisë në nivel botëror, duke filluar nga Amerika, Europa, Japonia e tjerë, dhe kuptohet është një mundësi jashtëzakonshme për Shqipërinë për të vendosur kontakte të reja, për të folur për projekte të reja bashkëpunimi, sepse pikërisht avancimi në këtë fushë, përveç se mbështetje si kërkohet, siç e thamë më parë nga shteti, është edhe të kontaktet, bashkëpunimi, njohja e kolegëve, vënja në kontakt me ta në takime të tilla, të cilat bëjnë më pas burimi i projekteve të ardhshme në fusha nga më të ndryshmet. Dhe pikërisht për Shqipërinë kjo është shumë interesante, pasi kontributet që mund të japi kjo konferencë janë shumë transversale, pra në gjitha fushat, nga shëndeti, nga bujqësia, mjedisi, pra dhe faktikisht ne jemi në kontakt nëpërmjet Akademisë së Shkencave edhe me një serë institucionesh në Shqipëri, edhe kuptohet edhe me ambasadën spanjolle përsëri, japoneze në Tiranë, edhe ndoshta ambasadat të tjera të cilat do kenë përfaqësues për të rritur atë mbështetjen që ne në fakt kërkojmë për këto zhvillime në Shqipëri. Pra, në fakt ky takim është në interes ndërkombëtar dhe pikërisht në këtë kontekst Shqipëria ka një rast të jashtëzakonshëm për të zhvilluar më tej kapacitetet dhe mundësitë në këtë fushë mjaft pararoj në nivel botëror. Po, shumë interesante. Në fakt, të ishte shumë bukur ta mbyllim dhe me këtë lajmë të takimin tonë. Në që se do doni të thoni diçka për ta mbyllur, në një mesaj, në një mendim që se keni thënë do të dretani?
Në fakt i diskutuam të gjitha, kjo pikërisht periudhë e pandemisë ka qenë një periudhë e cila përveç problemeve dhe që ka pasur, ka qenë një periudhë e cila vërtet na ka bërë të mendojmë shumë dhe të nxjerrim mësime dhe unë shpresoj që jo vetëm në të gjithë botën, por edhe në Shqipëri kjo të ketë shërbyer ndër të tjera për të kuptuar të gjithë rëndësinë që ka bashkëpunimi, për shembull në fushën e shkencës, mbështetja më e madhe që kërkohet për shkencën në përgjithësi, pasi pa shkencë nuk ka zhvillim dhe nëse investohet në shkencë asnjëherë nuk do ketë humbje, do ketë vetëm të mira, kështu që unë edhe një herë u bë thirrje institucioneve që të mbështesin shkencën, të mbështesin shkencën shqiptare, pasi kapacitetet njerëzore janë të jashtëzakonshme, thjesht kërkohet më shumë ndihmë, dhe nga ana tjetër për ta mbyllur, uroj që njerëzit të ndërgjegjësohen gjithnjë më shumë dhe të bëjnë kujdes për sa i përket kësaj pandemie, ta marrin seriozisht dhe të kenë kujdes për zbatimin e normave në mënyrë që Shqipëria të vazhdojmë atë shembullin e mirë me shumë pak infektime që ka pasur dhe të mos ketë rritje për Shqipërinë dhe për vendet e tjera. Ju uroj gjithë të mirat dhe nga ana tjetër së fundi desha t'ju përgëzoj si televizion për këtë iniciativë të jashtëzakonshme dhe interesi të regoni për fushën e shëndetit, për fushën e shkencës, dhe ndoshta është një shembull për t'u marrë, ndërkohë që edhe televizionet të tjera duhet ndoshta të regojnë të njëjtin kujdes dhe përsa i përket shkencës, aplikime të saj. Dhe pikërisht kjo doja të përgëzoja për punën e fantastike. Shumë faleminderit, profesor. Faleminderit shumë. Edhe ne ju falenderojmë shumë për pjesëmarrjen, për atë që ndatë bashkë me ne, sepse u përpoqët me gjitha mundësit për të na sjellë në terma më të kuptueshme gjitha të fushën ku ju punoni dhe studioni. Shumë faleminderit që ishit bashkë me ne në studio. Kënaqësia ishte ime. Shumë faleminderit ju. Faleminderit. Ishim me një lidhje direkte nga Spanja me profesor Arben Merkoçin, i cili na shpjegoi se çfarë është nanoshkenca, çfarë është nanoteknologjia, biosensorët me cilët ai merret si fushë, folën pikërisht për situatën covidiane që ka kaluar Spanja, punën që po bën pikërisht për zbulimin e këtij virusi dhe përgatitjen e testeve përmes parametrave të ndryshëm që të kemi së shpejti atë antivirusin ose pikërisht që do na ndihmojë për të zhbotuar nga kjo situatë. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që ishit bashkë me mua, jini të shëndetshëm. Takojmë sërish të premten tjetër në të njëjtën orar. Miropafshim herën tjetër.